flas në funksion të të elektoratit. Dhe e ka e fiton atë sepse dihet se siç e fitoi. Ata nuk kanë shqetësim për fitimin. Kuptohet. Se ju dalin sondazhet në nivel lart. Po çdo bëj PD-ja është çështja. PD-ja tani ka këtë problem se ka Saliun që është nën grata në Amerikë. Dhe dëmton. Mendoj unë që dëmton. Dhe djatha nuk dhe djatha hendes po e merr veten. Domethënë Partia Demokratike hendes po e merr veten tamam. Ka dhe konflikte të brendshme ku diun se çfarë. Pa është çështje tyre. Do ta zgjidhin ata sa më mirë që jetë e mundur. Dhe në qoftë ata e zgjidhin çështjen dhe rregullojnë konfliktet dhe ndryshojnë profilin individual të partisë, mund të ngrihen aksionet politike për zgjedhjet që do vinë 25-ën. Të shikojmë. Do të presim hap pas hapi. Avokat, një pyetje, po. Dhe një pyetje në lidhje me opozitën. Nëse do ketë një dënim ndaj Zotit Berisha, kë shikoni pasusin e tij? Mund të ketë apo vështirë? Po jo, ma pasusi nuk del me... Pasusi nuk del, sa ta e kanë kryetarin. Pasusi nuk del me amëndje. Do bëhet kongresi dhe atje do mund të konkurojnë 5, 6, 8. Nga konkurenca atyre në kongres, do shikojmë se kush mund tjetë favoriti. Më kuptoni? Të bine e ti, e shikoni avokat si kryetare arshme, apo jo? Një minut. Në momentet kur do filloj kongresi, bëhen sondazhe për ata që do konkurojnë, mund t'jen 1, 2, 3 për kryetarë. Kuptoni edhe kur nga sondazhe do kuptojmë. Kurse kështu nuk dim gjë. Shikoj, flasim pa bazë logjike. Shikoni, të presim edhe të shojmë. Shikoni Argita Maltezin pasuse të ti avokat, apo jo? Po, ajo deri tani është pasuse ti dhe kini parasysh një gjë që nuk është vetëm në Shqipëri që kanë partit një kjo kalojnë nga një prez, një familja në një prez tjetër. Kjo është në Ardhja, ku e ke, ke në Greqi, ke dhe vëndet tjera. Nuk ka në një gjajo, nuk është kundaliqme. Pastaj, ka vota apo s'ka vota, kjo barabart me Saliun, ato në të shikojnë zondajet, o nuk di gjë. Por, që nuk ka shkeli asë të statutit tyre dhe asë konceptit moral të ligjit. Një gjithë përëndimin, këto ka ndodhur dhe ndodhin. Ka në një. Por, gjithmonë ata që e ndërmarin, matin aksionet, në më thënë matin si janë sondajet, ne vestajnë për një sondaj, kur të bëhen sondajet dhe të diskutojnë. Avokat, duat kaloj pak tek majoranca. Zoti Rama deklaroj në një takim elektoral që ka patur me partinë e ti, ku ndryshoj drejtusit e qarqeve dhe jemëroj pothuajse të gjithë, tha që do kemi një rezultat të njëjt me vitin 1997. Ju keni dalë deputet atëre, ma kujtoni pak atë periukohë dhe jemi në të njëjtën situat, pra mundet vërtet Partia Socialiste të marri 110 mandate? Mirë, si i dalin sondajet, si janë bërë sondajet akome, a zotë janë bërë sondajet? A i thot që ne bëjmë, kemi një bazë, një drejtori shkencore dhe i bëjmë vazhdimisht, thot zotë Rama. Ajo është fushat elektorale, Nuk është fakt. Fakt është sondajji. Kur të bëhen sondajet, në hajde të apizendojmë. Pa sondajja nuk mund të flasë, sepse shdo njeri ka dhe e tjetëri thotë, unë e marë, do marë në